Kër koi sot vëmendjen tuaj dhe për mes kësaj mbledhje të hapur të përbashkët të grupit parlamentar dhe kabinetit qeveritar, dëshiroj shumë edhe vëmendjen e atyre që më kanë dhe na kanë votuar qysh prej zgjedhjeve të vitit 2013, kur morëm detyrën të rilinim Shqipërinë e rënuar nga duart e disave, të cilët klithin ditë natë të izoluar nga pengjeret më i pallateve, apo bërtasin të shfrenuar foltoreve dhe pengjereve të televizorëve. Bëhet një përpjekje ekstreme për të lmuar publikun dhe për të krijuar një hendek mes nesh dhe shumicës shqiptarëve, të cilët na kanë votuar, besuar, mbështetur pa kursim në gjithë këto vite. Por unë sot nuk do të ndalem as tek gjysmën e vërtetat, të cilat e kanë thënë njerëz shumë më të mëngjur se unë, janë edhe gënjeshtrat më të mëdha, as tek shpifjet, akuzat e rreme, apo fabrikimet djallëzore. Sot do të përqendrohem vetëm tek të vërtetat që lidhen me mirëqeverisjen, korrupsionin dhe sundimin e ligjit në Shqipëri, 10 vjet qysh se ne jemi në detyrë. Qofshin vërteta të ëmbla, për cilat s'mund mos jemi krenar, qofshin të vërteta të hidhura,